Ndonë se përkundër dëshirës së tyre, vlezërit e mitur Sadria, prindrit e të cilve janë divorcuar vite më parë, sot u ndanë. Përmaruesi Besnik Shima në pranidhe të psikologës në një sallë që ishte rrethuar me forca të shumta policie, ka ekzekutuar vendimin e gjykatës duke i kthyer fëmijën e vogël nënës, teksa vetë ky i fundit ishte përqendruar pas pohimeve të ndryshme vendosi të rikthehet tek ëma. Më kalë mënai babi. Me mami, por do takosh edhe babi. Po. Okay. Kjo situatë është shoqëruar me tensione në zyrën e përmbarimit pranë gjykatës së Pukës, teksa ai që ka kundërshtuar ndarjen ishte vëllai i madh. Unë do të Bashkëshortet Gzim Sadria dhe Valmira Kola janë ndarë prej afro 3 vitesh si pasojë mosmarrveshjeve për shkak të mënyrës së jetesës, ndërsa kjo situatë po lët gjurmë të pashlyeshme të dy të miturit, të cilët sot u detyruan të jepnin lam të mirë njëri tjetrit, teksa do të jetojnë qindra kilometër larg.